Cili është qyteti më i vjetër i banuar në botë? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Qyteti më i vjetër i banuar në botë është Damasku, kryeqyteti i Sirisë. Ai është një qytet me një histori të gjatë, që daton në epokën aramaike rreth 5000 vjet më parë. Damasku ishte një nga qendrat më të rëndësishme të botës antike, si kryeqyteti i mbretërisë së Aramajas dhe më pas i shtetit Romak. Pavarësisht historisë së tij të lashtë, Damasku është ende një qytet i gjallë me një kulturë dhe traditë të pasur. Qyteti ka pasur shumë ndryshime gjatë historisë së tij, por arkitektura tradicionale dhe estetika e së kaluarës janë ende të dukshme në rrugët dhe ndërtesat e tij. Damasku fatkeqësisht është dëmtuar rënë gjatë luftës civile siriane, por mbetet një qendër e rëndësishme politike, kulturore dhe ekonomike për rajonin dhe është përmendur shpesh në tekstet e shenjta të judaizmit, krishterimit dhe islamit. Qyteti u zhvillua si një qendër tregtare, kryesisht për shkak të vendodhjes së tij gjeografike pranë pikës së takimit të korridoreve tregtare mes Mesopotamisë dhe Mesdhellë. Ai gjithmonë ka qenë një qendër e aktiviteteve tregtare dhe rajoni është kontrolluar nga shumë pushtues të njëpasnjëshëm, ku përfshihen asirianët, babilonasit, persët, grekët, romakët, arabët dhe osmanët. Gjatë mesjetës, Damasku ishte një qendër e rëndësishme e shkencës dhe kulturës, e po ashtu destinacion i rëndësishëm për pelegrinën. Në kohën e perandorisë osmane, qyteti u zhvillua si një nga qytetet më të rëndësishme në botë, me një larmi të gjerë ndërtesash, kopshtesh, tregjesh dhe atraksionesh të shkëlqyra arkitekturore.